Janët shqiptarë që miren me këtë temë, edhe kjo ka të bëj me beten më të madhe maritame, apo do më thënë detare, të shekullit 16, dhe jam të i folë për sonte, mu pikrish sonte, dhe sot ishte 450 vetori i betejës së Lepantus, kundrejt perandorisë osmane, për të parën herë, dhe më thënë liga e shejtë, mblidhet, dhe mu në këtë ditë, para 450 viteve, e bën një ndër betejat më të mëdha dhe më të përgjakura detare të asaj kohë. Sonte nuk do të shpalosin ndoshta disa fakte që janë të panjofura tek i huaj, por tek ne do mos nuk fliten. Do përmendi dhe do i referohem librës të të madhit Noel Malcolm, që ishte agent perandorak. Do më thëmë, kjo libër ishte pothuaj se për gjithë ato që dojnë të shikojnë, pra mund të gjejnë. Në gjuhën angleze, kjo libër quhet The Ages of Empire. Edhe falenderoj profesor Malcolm, i cili bëri një punë të mrekullueshme për zbardhjen e historisë të panjohur mesjetare shqiptare të viseve tona, sidomos pikrisht, edhe kjo nuk ishte rasti që unë flasëm nga ulqini, apo si që njihej në atë kohë dulqino. Dulqino i Albania Veneta, që janë marrë gjitha tokat që Signorina apo Serenissima e Venedikut i ka pushtuar që nga viti 1420 dhe mëtej. Kjo betej ka rëndësi jashtëzakonisht madhe edhe për ne dhe unë do e lexoj një pjesë edhe nga libra Noel Malcolm, por dua të shpjegoj disa fakte rreth kësaj beteje që ka marrë aq tepër famë, që ishte pothuajse lufta e krishterizmit me islamin, sepse ishte beteja më e madhe asaj kohe që njihet gjerë më sot. Do të thënë, pothuajse ishte edhe beteja e fundit detare, e cila ka marrë si për masash aq të mëdha. E jena të i folë për ligën e shejtë, të cilën në atë kohë Papa Piu i 5 e merë, dhe më thënë, Gjenovën, Venedikun, Spanjën me Filipin e 2 dhe mirët veshtë mblidhet me, po ashtu me Austrinë e asaj kohë, apo Savojën, ta formojnë një bashkësi, dhe më thënë që e quajnë Liga e Shejtë. Këto duhen t'i kundërvihen një fuqie që gjerë në të kohë ishte e pa mposhtur, kjo ishte dhe më thënë perandëria Osmane. Dua ta ceki para se të filloj për betejën e Lepantit, e cila ishte, për ju që nuk e dini, ishte gjiri i Patras, dhe njifet me emrin Navpaktos në gjuhën greke sot, kurse tek analet turke, kjo quhet si Inebahti Savshi, dhe më thëmë kjo ka kështu e emrin, kjo betej. Por gjëja më interesante ishtë që para se të filloj për shpalosin e disa fakteve rrëth betejës të Lepantit, duhet do mos të përmendet beteja e Prevezës, e cila po ashtu ishtë një betej madhështore, cila ka ndodhur më 28 shtator të vitit 1538. Dhe më thëmë, në këtë betej, po thuaj se shënoj një farë si qasje të re të perandorisë Osmane. Në këtë betej ishte udhëheqësi i perandorisë i flotës, të asaj kohë ishte i famshmi Hajreddin Barbarossa, kurse ju e dini se Hajr ish mirësia dhe Din ish besimit, dhe më thënë mirësia besimit, Barbarossa e kanë quajtur analet e, dhe më thënë, analet e, dhe më thënë, huaja, sepse aje kishte mjekrën e kuqe, apo mjekrë kuqi, por si pas Naim Flamurit dhe shumë djetarëve tjerë, Hajreddin Barbarossa ka dhe origjin shqiptare, sepse vjen nga ishulli Lesbos dhe ka pas nanën shqiptare. Dhe më thënë, ka shumë gjasa se ky komandant, apo kabudan i asaj kohë ka qenë shqiptarë, kurse beteja Prevezës ishte, më thënë, një farë si kyçit që të ndërlidhet me betejën e Lepantos.
Tani, në anën e Venediku të asaj kohë, ishte komandant Andrea Doria, por, si shë thash, më parë këtë betejë fuqit e asaj kohë të Venedikut e humbën, sepse njohuria e Hajradin Barberosës të asaj kohë, sidomos erërave të detit Mezdhe, ishte shumë mirë dhe kështu, dhe më thënë, ishte në favorin e ti, kundrejt një fuqie, dhe më thënë, që ishte pa parë dhe ratëherë. Duhet të them që gati në atë kohë ka pasur gati 60.000 veta që kanë luftuar në anën e Venedikut dhe kjo flotë u thy nga Hajradin Barberosa. Do të thënë, tani të kalojmë nga betejë e Prevezës tek ajo që ka na intereson neve sot kudo që jeni. Edhe një herë, do të thënë, jam duke folur për 450 vjetorin apo 450 vjetorin e betejës së Lepantos. Ndërmjet Ligës të Shejtë, e cila ishtë pothuajse një kryqëzat formuar nga papa dhe shtetet papale të asaj kohë, Piu i Pestë, kundrejt flotës të Perandorisë Osmane, ku në atë kohë sultani ishte Selimi i dytë dhe udhëheqësi i flotilës Osmane ishte Muezin Zade Ali Pasha. Muezin Zade Ali Pasha, për kuriozitet, që e gjeta rastisht sot, ishte faktikisht dhëndri i sultanit dhe edhe pse s'kishte fare përvojë, apo siç në Shqipëri e thoni, eksperiencë detare, ai u vuan në krye të një flotile për mi gati 250 anijeve apo galeoneve detare. Në anën e Ligës të Shejtë ishte po thuaj se vlau, apo gjysëm vlau i mbretit Filipit të dytë, i cili ishte Don Juan, apo Don Giovanni di Austria, apo Don Giovanni i Austris, apo në asaj kohës, si që Austria unë gjithë, Habsburgët e asaj kohës, të cilët faktikisht e mblodhen gjithë atë flotil, gati të pa parë gjërat herë, të mblidhet në ujrat afër Shqicilisë, në vendin që quhet sot edhe atëherë Messina. Osmanët ishin fare pothuajse të pa përgatitur, edhe pse i kishin spionët e vet që Liga e Shejtë ishte duke u formuar dhe Venediku ishte duke bërë disa përgatitje për luftën detare që do të kundërvinte Perandorisë Osmane. Kjo luftë ishte një luftë që domethënë do të jetë edhe do të mbahet më në ujrat e hapur. Këte ide që të bëhet beteja në ujrat e hapur e kundërvej, do më thënë ishte kundër komandanti tjetër i anijeve të Perandorisë Osmane i njofturi Uluç Alia, i cili kishte, do më thënë, përvojë të kusaris, ishte me origjin nga berberet e Algjeris, dhe ai nuk e pa të arsyshme se kjo flotil duhet të pritet në detin e hapur, apo në gjirin e Patras, mutek brigjet në mutek murinjët e Lepantos. Duhet të ceke për ju që nuk e dini Lepanton, Lepanto ishë faktikisht imbrojtur me murinjët të trash, të cilet po qovë se u kundërvishin atë kohë, do ishë ndoshta mbrojtje më mirë për Osmanet. Por, Muezin Zade Ali Pasha, me djemët e ti, ishte kryenaqë dhe me komandantin apo kapitanin tjetër Sirocco, e ndërmori që kjo flotil të ndërpritet mu në detin e hapur. Që të them? Ishte diçka shumë interesante, sepse përmenda se Venediku ishte përgatitur gati një vit më parë për këtë betej. Si thoni ju Venediku po përgatiste për këtë betej? Do përmendi një emër që më duhet të lexoj, e ka emrin kapitani Francesco Duodo. Këtë dhe më thënë bëri diçka që sishte parë dhe ratëherë. Ndërtoj ca anije asë të mëdha, apo galeone, u që qurëshin atë kohë, të cilët kishin 40 topa, apo 20 topa, në gjdo ani ishte rrethuar me topa, gjerat hetë gjdo anije kishte vetëm 11 topa, apo 15 më stepërmi, dhe ishin vetëm me një anë, që po qofë se anije i kundërvend të një anijes anësh, ajo anije do u humbas të do më thënë betejen, por Francesco Dodo ishte njëri genios edhe arriti që të bëj 4 anije të tilla që do shohim më tej
me vazhdimin e betejës të Lepantos, ato katër anije, sepse kishin një lartësi shumë të lartë, arritën që ta mposhtin gati 100 galera të perandorisë osmane, të cilët nuk ishin të përgatitur. Dua të them, me madhësi, 250 anije që i kishte perandoria osmane kundrejt 200 anijeve apo 180 sipas disa raporteve të Ligës së Shejt, ishin në farë më superiore, por fuqia e Ligës së Shejt ishte tek gryka e pushkës. Domethënë armatimi i Ligës së Shejt ishte shumë më superior se shigjetat dhe shpatat e perandorisë osmane. Mirët vesh të kemi edhe gati 30.000 ushtarë të cilët kanë qenë profesional, që kanë qenë ushtarë spanjol, por beteja dhe më thënë ka zgjatur gati 9 orë gjysë. Ishtë një betej që Muezinzade, Ali Pasha, e bën gabimin trashanik dhe i kundërvihet me anijen e ti Sultana, ishtë quajtur anija e Muezinzade Ali, kundrejt Larealit të Don Juanit apo Don Johnit të Austrisë, i cili ishte gjysëm vlau i, domethënë, mbretit të Spanjës. Domethënë tani çka ndodh? Kemi armët që janë shumë më superiore të anës të Ligës së Shejt. Në këtë moment Don Juani para betejës e kupton një gjë. Mbasi ishtë në një mosh shumë të herë, të re, a ishtë gati 20 vjeqarë, a i mblidhët dhe të gjithë flotilin e mblidhët që të bëjnë lutje, se kjo ishtë, domethënë, betej, jo i vetëm jetë dhe vdekje, por çdo kush që do e humbasin jetën në këte betej të Lepantit, do të shkojnë parajt, domethënë, ishte një shtytje e madhe. Kurse, perandoria osmane, përveç se kishte fuqinë e anijeve, nuk kishte fuqinë njerëzore nga ana, sepse ishin gati 16.000 sklever, apo rob lufte të cilët ato i kanë në anijet e veta. Do më thënë që s'kishin fare, nuk kishin fare, do më thënë në një farë se dëshire të lundronin, apo të jenë fuqie e trupit apo fuqia rremave të cilët i shtyshin para këto galerat apo anijet detare të perandorisë osmane. Lufta ishte të mërshme, ishte një luftë kur anijet binë, dhe më thënë të kacafytën njëra me tjetër, të fillon kombati apo lufta dorë me dorë. Në basi si që ceka më parë, kemi të bëjmë me gati 200 anije, që i kanë humbur osmanët në atë luft, kemi gati 30.000 ushtarë, apo njerës që ka humb ushtria e perandorisë osmanë në këte betej. Ishtë një tmerë, një humbje tmerët. Ushtria e papës të Piut të Pestë, i cili me lutjet e veta ishte në kulmin e vetë që gjithë këto ushtarë të krishtenizmit ta luftojnë, dhe më thënë, kjo ishtë beteja që tani nuk jemi duke bëve vetëm një betej të thjesh, kjo ishtë faktikisht primati i krishtenizmit dhe islamit, dhe më thënë, cila betej? Aliu, Muezinzade, Aliu ishte i bindun që Zoti ishtë në anën e ti, kurse krishterit ishtë të bindur se ishtë Zoti në anën e tyne. Po ashtu, dhe më thënë, në këte moment duhet të ndalëm ku vjen ulqini dhe ku vinë shqiptarët në këtë betejë. Në librin që kam përmend të Noel Malcolm, Agentët Perandorak, ishte diçka shumë interesante sepse kjo libër ka të bëjë me ulqinën e shekullit 16. Vetëm një muaj para kësaj betejë, ulqini, Antivari, Kotori dhe Budva binë nën sundimin osman. Kotori faktikisht jo, ai mbrohet, por Ulqini dhe Tivari faktikisht mposhten nga fuqit osmane. Tu ka të bëjë edhe me një komandant të perandorisë osmane që u quhte Pretev Pasha, i cili faktikisht ishte kryesori që ta zapton të Ulqini dhe Tivari, dhe po ashtu në këte betej mori edhe Ahmet Pasha. Mbrojësit e Ulqinit ishin të
komandanti kryesor i tyre ishte Sal Martinengo, i cili ishte faktikisht një mercenar francez, dhe ai nuk e mbrojti ulqinin, por çështjen e dorëzimit të ulqinit dhe mbrojtjes së ulqinit do të trajtoj në një podcast tjetër, do shpresoj që do të kemi mundësi. Dua edhe një herë të përmendi që faktin që duhet të përmendi edhe mikun tim të dashur Gas Shitaku, i cili për shkak të objektive nuk mundet sonte të jetë këtu, sepse kishim dëshirë të shpalosim këtë së bashku, por shpresoj që betejën e ulqinit dhe mposhtjen e ulqinit nga Perandoria Osmane do të jetë një gjë që do bëjmë së bashku. Por të shkojmë tani tek rëndësia e ulqinit dhe tivarit, kur mposhtën për 8 pasha merë gati 5.000 rob lufte. Ndërmjet të tërësh në këte gjë, a i merë edhe një arqipeshkun kryesor të tivarit që ishë Giovanni Bruno. Dua të ceki tani për herën e parë, për ju që nuk e dini, në shekullin 16, familjet më të njoftëra shqiptare ishin familja Bruni, Bruti, Armani dhe Pamaljotët. Dhe më thënë, familja Bruni ishë një ndër familjet më noble dhe më fisnike të asaj kohë. Flisnin gjuhën Shqipe dhe gjitha analet arkivës venedikëse e trajtojnë të familje si shqiptar, por mirët vesh si kurse i kemi sot të mbemrat iq dhe viq të slavizuara, flasim për shqiptar, në atë kohë moda ishte që mbemrat shqiptar të latinizohen, si që për shemull, po marim mbemrin Bruti, i cili po ta përkthesh nga latinishtja në gjuhën shqipe ishte i keqi, të më thënë, apo Bruni e tjere e tjere. Do lexoj një pjesë nga libri kur Ania, do më thënë, Muezzin Azade Ali Pasha, balafaqohet dhe preket nga Ania e udhëheqësit të forcave krishtere, Don Juanit apo Don Giovanit të Austrisë, dhe dua të përmendi gjithashtu edhe komandantin Kolona dhe gjithashtu edhe komandantin nga ana e Venedikëves që ka qenë një trim i çmendur, Sebastiano Venieri, i cili Sebastiano ishte në atë moshën 75 vjeçare, po ishte më të vërtet trim. Dhe dua ta ceki tani këtu, do ta pruj, domethënë Noel Malcolm, i cili e përshkruan një rast makabër. Domethënë ish momenti që arqipeshkvi i Tivarit, Giovanni Bruni, ish domethënë i zur rob, edhe janë duke ardhur, domethënë forcat krishtere kanë zaptuar anijen turke apo osmane, edhe ja që ka ndodhë. Do ma jipni këtë mundësi të lexoj në faqen, dhe më thënë, në faqen 174 të librit, jemi duke folur për momentin se që ka ndodhë në luftën apo dy luftimin që ka marrë në atë kohë. Por në faktot shumë nga këto njerës që ishin nga të robër, që ishin krishterë në anije, u vranë nga të krishterë. Thot, nga fundi i shekullit të 17 në rajon nisin të qarkullojnë informata rreth asaj ndodhije. Pas betejës papa urdhëroi një hetim për dështimet morale të flotës së krishterë, u diskutuan në shumë probleme të përgjithshme, të tilla si keqkrajtimi të krishterëve ortodoks apo përhapja e blasfemisë, sodomisë dhe kumarit. Por pjesa më të rënditëse e gjithë dosjes ishte një raport mbi vdekjen e Giovanni Brunit, i përpiluar me sa duket pasi ishte folur me dëshimtar pa mor, nga peshkopi i diocezës së Nardos në Italinë Jugore. Ja pra çka shkruan ai. Shumë ushtarë spanjoll të armatosur, gjerë në dhëmb, vran shumë sklever të mjerë të krishterë me qëllim që t'ja grabisin dhe të merin për tyra të pak plaçk që ju kishte falur Zoti. Ndër të tjera të vran arqipeshkvin e ndjerë të Tivarit, të cilin flota Osmane kishte marrë robë në gushtin e më parshëm, me rënin e ati qyteti, me gjithsa i bërtiti, jam i peshkë, jam i krishterë. Ata nuk pranuan të besonin, dhe në vend të kësaj e vranë me heshtë, si kur kjo gjithë kishte ndodhur gjatë luftime, në do të kishte qenë ka që rëndë.
por andoli kohë më pas. Duhet them që në këtë betejë mori pjesë edhe i famshmi spanjol novelista dhe novela më e famshme në botë, Don Quixote, që quhet Miguel de Saavedra di Cervantes, që e humbi pothuajse dorën e majtë në këtë betejë. Edhe për hir të kohës duhet ta përmendë se në anijen tjetër ku vra vllau ishte vllau pra Gasparo Bruni, kjo ishte diçka domethënë të mërshme. Ishte ndoshta në dieni se vllain e tij e kishin marr pas dorëzimit të Tivarit dhe mund të ketë menduar se ai ishte njërë nga anijet osmane, thot. Domethënë kemi të bëjmë thot shpejt thot lajmi humbjes që kishte psuar Gasparo mori dhën në një letër zyrtare për dogjin e Venetikut të shkruar disa javë pas betejës komandanti Venetikës, atë që e përmenda më parë, Sebastiano Venier, deklaronte se kjo kishte prekur deri në dhëmshmuri. Ai gjithashtu shkruante se Gasparo Bruni na ka dhënë shërbimin dhe ndihmën më të madhe në çështje të rëndësishme për ta sjellur ditë fitore. Ai kishte humbur jo vetëm vllahën, edhe nipin, por edhe kunatin, dhe ndoshta shumë të afërm të tjerë nga brezi ti. Po të them një gjë, do më thënë galera, do më thënë anija kryesore e Pertevit, që ishte një ndër komandantët e asaj dite, u shpartallua, do më thënë, ishte mu në këte anije i ndjeri arqipeshk i cilje pësoj fatin e hidhur. Por dua të them tani që këndodhi të vazhdojnë nga momenti kur anija e Ali Pashaut i bjen anijes të Don Giovannit. Në atë moment, një ndër musketat apo armët të rënda që i kishin spanjollët, i ra mu në kokë Ali Pashaut dhe e hjelit vdekur. Njërin nga ushtarët e Don Giovannit apo Don Gjonit të Austrisë e mori dhe e preu kokën e Aliut dhe e vuri në hu, që ta shifnin gjithë ushtarët tjerë të perandorisë osmane se e humbën komandantin e tyre. Kjo shkaktoi një tollovit madhe tek ushtarët e perandorisë osmane, sepse ato e pan komandantin e tyre në një hu, domethënë që ishte i vdekur, domethënë trupi i tij ishte i vdekur, por koka e tij ishte domethënë u çonte verdall që shtinte atë merrin ushtrisë osmane. Domethënë ato përveç kësaj humben të gjithë anijen dhe gati pothuajse të gjithë u vran në këtë betejë. Betejë ishte aq e përgjakur sa kemi të bëjmë me dua ta cek edhe një gjë që nuk e ceka më parë. Aq ka qenë kjo flotilë e madhe që ka qenë gati në parametrin e 5 kilometrash, e ka pas të mbushur fare. Para mendonë domethënë sa ka qenë madhësia nga të dyja anët. Kur flasim për 200.000 ushtarë, nuk flasim për një cifër kothe, është diçka që ishte pa ndëgjuar deri në atë kohë. Përveç duhet tani të vi me vdekjen e Aliut, perandori osmane e humbë, do të thënë, atë kyçin, atë pjesën kryesore të armadës vet. Kurse në pjesën e poshtme ishte komandanti tjetër osman Uluç Aliu. Uluç Aliu e shef në një moment me erërat e tij të favorshme që mundet të shpëtojnë nga kjo betejë, dhe ai me 30 galerët e veta i shpëton kësaj betejë. Por i shpëton që të rikthehet pastaj në Stamboll mbas 2 muajve dhe të shpalosi, domethënë që faktikisht nuk ish fitimtar, por ka shpëtuar nga betejë, edhe nga sultani Selimi i dytë që ta mbuloi këtë humbje të madhe të osmanëve, ai e shpall kiliç, domethënë në gjuhën osmane shpat, dhe më thënë, a i bëhet vetëm edhe admiral tani, bëhet në gjuhën osmane, fjala kaputan, ishte reiz, a i bëhet reiz, Uluç Ali reiz, dhe më thënë, kiliç, apo shpata e asaj kohë. Përveç këtyre tokës të përgjakur, deti ishte kuq nga gjaku i tyre njerëz. Ishte një fitore madhështore e ligës shejt. Ishte dhe çka e pandëgjuar gjërat herë. Mbas 450 viteve, betejë Lepantos ende përmendet sot dhe ende përmendet jama në ulqin. Dhe kjo fitore, të më thënë,
nuk ja vuri fundin për adorisë osmane, por faktikisht e gjunjizojin nga ana sepse Evropa e krishtere asaj kohë e pa që një perandori si perandori osmane mund të mposhtë, dhe më thënë kishtë edhe në atë aspektin, po të shikom në aspektin psikologjik, kishtë një ngallnim të madhë, sepse dera atëherë osmanët ishën të pamposhtur, kurse sot ajo armade madhe u thy, dhe më thënë humbje që thash edhe me pari ishën gati 30.000 nga ana osmanëve, kurse nga ana të krishterëve humbjet ishin 8.000 të vrarë, kurse gati 21.000 të varrosur apo të lënduar. Përveç këtu duhet them që edhe Don Juani ishte i lënduar në këtë betejë, por çka ndodh me këtë betejë ishte një gjë shumë interesante. Dua të them sepse nxitja e kësaj betejë ishte edhe mposhtja e Kipros, domethënë ishte edhe beteja e Famagostës në Kipro, e cila ra, domethënë prandaj flota e Ligës Shejt ishte adamante që të rrijë dhe të bëjë këtë duluftim që e fitoi. E fitoi mu për galerët e Francesco Duodo, i cili i ndërtoi në Venedik katër anije galeone të papar gjërat herë. Domethënë e filloi lufta, domethënë të marr tani kahin e një beteje që duhesh të kesh edhe çështjen e avantazhit, sidomos në ndërtimet, sidomos në fuqinë e zjarrit që e kishin, domethënë Liga e Shejtë kishte. Por duhet ta mbaroj tani këtë bisedë me ju të dashur shikues, me bisedën të cilën e bën Grand Veziri apo Veziri i Madh i asaj kohe, i Imperatorisë Osmane Mehmet Sokolu me ambasadorin Venedikës Barbaro. Në këtë moment Barbaro i thot vezirit madh, vezir ju humbët, thot luftën, si e ndin vetin, thot shiko, thot ne kemi ende, thot dhe po alexoj. Si që ke vrej, thot trimria jonë nuk është venitur. Thot basi ju, thot, kur e humbët Shqipron, thot ishtë si kurse ta humbë si dorën. Kurse ne, thot, humbëm Lepanton. Për ne, thot, humbje Lepanto, sot ishtë sikur se dikush ta hjek mjekër, dhe ajo mjekër kur ruhet, rritet më e fort. Kurse ju, thot, Shqipër, ne keni pasur vendin kryesor, nga ku armada Venedika se u shërbente, sidomos nga ishujt grek atëherë të asaj kohë, si që ishte Kreta, si që ishte Korfuja, si që ishte Celafonia, dhe më thënë janë ishujt e tërë të cilët perandori osmane i imposhtin atë kohë. Dhe shpresë